Alo? Alo? I lutem kush na shqetson? I lutem kush flet nga ana tjetër e telefonit? Pse ka gjë pasjellshëm ti, a? A, më falni, zotri, ju jeni? Nuk jo njojta zërin. Apo flisni? Flas këtej nga Kairo. A, Kairo! Çfarë mrekullie, dërsa unë mendova se mos jeni diku këtu afër. Ç'kemi në gjendje? Ish në rregull zotëri, siç e keni lënë ju. Si e fillove ditën sot? E pastrove shtëpinë? Si urdhëron zotëri, e bëra akull të pastërt. Po... Si urdhëron zotëri, edhe lulet i kanë baditur. Po... Si urdhëron zotëri, edhe xhamat i kanë bërë borë të bardha. Librat... Si urdhëron zotëri, i grisa. Si? Plurin që kishin për sipër. Pastaj? I shkunda nga dritarja. Hajde, në thuaj në i gjë tjetër. Po, që t'ju thajmë, zotëri? Ja ke shkelur në do pak syrin sot zonjës në mëngjese? I lutem, mos më fyni, që pun ka mund. Po, në dhëmë në gjumit, a i hyre gjë zonjës sot? I lutem, zotëri, as pak. I ke hyre, se dion. Hajde, shpet ma thrit zonjën telefon. Zotëri, të më falni, po... Çfarë? Unë nuk mund t'ja oprish dot qetësinë atyre të dyve. Të dyve? Unë jam këtu, në Kairo. Zotëri, edhe pse ndodhin në Kairo, këtu përsëri janë dy vetë. Shko me vrap tek dhoma e gjumit dhe përgjo tek vrima e qecës se çfarë po bëjnë. Si urdhëron, zotëri. Gjito! Alo? Zotri? Po? Zotri? Dëgjoj! Unë... diçka dalova atje... edhe se si mu dukëm, do me thënë si... si disa këmbë që... si kur... përleshëshin njëra me tjetër. Sa këmbë ishin? Po, këshu afërsisht 4. Lavira, do t'a vras? Por të rë, zotri? Do t'a vrisni? Po. Po si? Do t'a vrasësht ti? Unë? Po, lër telefonin, shko me vrap në kabinetin tim, tek do lapi në sirtaren e majt ke pistoletën. Nisu! Zotri! Nisu, thash! Zotri? Zotri, po? Nuk ndodhe në sërtarin e matë. Si? Në të djathin e gjeta. Atere me vrap të gdhoma e gjumit, shpërthej derën dhe sokulli me sa të kesh në kokë. Pushtër, lavire, dhe të t'i vrasësh. Edhe pastaj t'i vrasësh. T'i vrasësh! Zotri... Nisu shpejt! Lavire! Pushtër! Alo? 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 Po? Zotri, i vrava. U bëra kriminal, unë që nuk kam vrarë një mizë në jetën time. Mos unë të ruan. Atëre merë kazmen. Si urdhëro? Lopatën? Si urdhëro? Shko poshtë në kopësht, do hapësh një grop të thellë. Bë falni, zotri, po këtu jemi në katin e 13, edhe poshtë nuk ka kopësht, është rruga kryesore. Qa numër jeni ju? Ne? 311-014 me 3 për para. Fani, kam gatruar numërin.